Prej 7 muajsh ligji për minimumin jetik fle në sirtaret e kuvendit, teksa në seancën e fundit maraton të parlamentit jam miratuar ligjet e preferuara të kryeministrit Edi Rama në një urgjencë të plot. Teksa shqiptarët ishin në gjumë, majoranca ngriti kartonat jeshil për të miratuar legalizimin e kanabisit mjekësor. Projekt ligjin për Akademinë e Shkencave që i hap rrug mandatit të dytë të Skender Gjinushit, në krye të saj si dhe është miratuar dhe bllokimi për 5 vjet, seanca maraton zgjati 18 orë, e cila nisi në orën 10 e përfundoi në orën 4 të mëngjesit, duke i dhënë fund edhe këtij sesioni parlamentar. Prezent në proces votimi ishin 95 deputetë të pranishëm. Kuvendi miratoi me 71 vota pro dhe 23 kundër projekt ligjin për trajtimin e veçantë të studentëve që ndjekin programin e integruar të studimit të ciklit të dytë mjekësi e përgjithshme në institucionet publike të arsimit të lartë. Studentët protestuan jashtë kuvendit, teksa nuk u lejoan asnjë përfaqësi prej tyre që të dërgoheshin në kuvend. Po ashtu kuvendi miratoi me 69 vota pro, 3 abstenime dhe 23 kundër projekt ligjin për kontrollin e kultivimit dhe përpunimit të bimës së kanabisit dhe prodhimit të nën produkteve të saj për qëllime mjekësore dhe industriale. Ky ligj ka patur shumë kundërshtime nga opozita, po ashtu edhe nga institucionet e Bashkimit Evropian. 3 votat abstenuese u përkisnin deputetve socialist Fatmir Xhafaj, Pandeli Majko dhe Erjon Braçe.